Nderuar President Sediu, Ministre Nikola, nderuar kryetari i komunës Klin, miq të dashur Donald Zedler, Luan Krasniqi, Prenk Qira dhe shumë tjerë që keni marrë rrugën e gjatë për të ardhur sot këtu në Mirëditë. Të nderuar familjar të dëshmorit Kol Mirëdita, zonja dhe zotrinj. Shumë pyetje ka qenë nevojshme të sqarohen gjatë punës paralizimit të kësaj ceremonie. Kush do ta bëjë këtë, si do të bëhet kjo, kur do të vijë ai, kush do t'i paguaj ata e tjera në radhë. Por disa pyetje tjera nuk janë bërë. Për shembull, asnjëri nuk ka pyetur përse do të bëhet në Mirëditë ceremonia e nderimit Kol Mirëditës. Me sa duket, kjo gjë është e vetkuptueshme. Tek dëshmori Kol Mirëdita bëhen bashk dy elemente të veçantë që e bëjnë krejt të natyrshëm nderimin e tij këtu, në këtë shesh, me emrin e abatit të madh të Mirëditës, Prendoç. Emri Kol dhe mbi emrin Mirëdita. Edhe si Kol, edhe si Mirëditë, ai është në vendin e vet këtu. Këtu, në zemër të Mirëditës tonë të madhe. Para 20 vjetësh, kur ishte 20 vjeç, ai hoqi dorën nga jeta e tij normale e përditshme, ku nuk mungonte as komoditeti, por vetëm liria. Dhe ishte pikërisht kjo mungesë e lirisë që e shtiu këtë djalë të ri drejt shtigjeve të luftës. Ishte thirrja e lirisë, ajo që u hoqi Kolën në përflak të luftës derisa i ra me nënë korrik në 1998 në kufirin që ndante aso kohë Shqipërinë nga Jugoslavia. Sot, pas 20 vjetësh, ne mblidhemi këtu në Mirëditë, në një mbrëmje të bukur të qetë, për nderuar kujtimin e këtij djali të ri me rrënjë të vjetra Mirëditë. Dhe bëjmë mirë. Ka shumë shqiptar në Shqipëri, në Kosovë, në Maltëzi, në Maqedoninë e Veriut, në Kroaci, e në përbot që mbajnë nga i copë Mirëditë për herë me vete, si mbi emër, në pasaporta, në patenta, në dëftesat e shkollës, në adresat e shpive, e tjerë. Mbi emrat e tyre si Mirëdita, Oroshi, Kaçinari, Spaçi, Kushneni, Qira, Gojani, Gjugja, Selita, Blinishti, Mnela, e tjerë, e zmadhojnë më shumë Mirëditën, aqë sa jo nuk ngjanë më vetëm si një krahinë e madhe, por edhe si një koncept i madh. Mbi emrat të tillë të rrallë, e të rëndë, duken më shumë si titull fisnikërie se sa si mbi emra të zakonshëm. Kur u larguan këndej Mirëditasit, morën me vete vetëm emrat e mëdhej, jo thjesht si emra, por si tituj, në përshekull, duke e shpërndarë kështu nderin e pa fund të Mirëditës në përbotën e madhe, dhe duke i shtuar asaj edhe nderin e tyre. Këtë bërë edhe Kol Mirëdita. Ai i bëri vend emrit Mirëditë në histori të reja, në këngë të reja, në lapidar të rinj, në libra të rinj. Ata që u larguan nga Mirëdita, morën me vete si mbi emër atë ditën, Oroshin, Kaçinarin, Spaçin, Kushnelin, Qirin, Gjugjën, Selitën, Dinishtin, Mnelën. Dhe ja dhe kemi sot bashkë të njëjtë me emra dhe me mbi emra. Duke nderuar Kol Mirëditën, ne nderojmë sot të gjithë ata shqiptarë kudo në botë që Mirëditën e mbajnë në emër, në mendje dhe në zemër. Shumë prej tyre kanë udhëtuar sot nga larkë për të qenë këtu bashkë me ne, në këtë shesh. Të tjerë jam i bindur se do ta kërkojnë dhe do ta gjejnë rrugën për në Mirëditën e tyre. Të gjithë ata që janë angazhuar në këtë ceremoni, që nga kryetari i bashkisë Mirëditë Ndrec Dedaj dhe të tjerë, si kryetari i komunës Klin, kryetari i shoqatës Mirëdita Gjon Dheshaj, Gjergj Marku, artistët tanë të mëdhej që kanë ardhur vetëm për të nderuar Kol Mirëditën, si Jir Shaqiri, Ari Vladi, Nikol Nikprelaj, artiste e ansamblit Mirëdita, si të gjithë pranishmit e tjerë meritojnë respektin dhe vlerësimin më të lartë. Lavdi emrit dhe veprës së dëshmorit kombit Kol Mirëdita. Faleminderit.